zëj qeverin, që pas taj ndryshoj situata gjithë shka, kulmi ke vloni, kë Oli. pani, që qërshia mbitor dhe abuzimit matë matë për shtetit që ka mujt me ndodhë në herë, dhe tash gjitha këto që ka ndodhë, po i dhonë argument këti edhe me utalë. Tash me pru debatin cili asociacion është maj mirë. O... Ta është përbalë gjithë kësaj situate. Qysh qysh mund dërtu argumentet e opozitës që njerëzit me i marë ma serëzisht, me o marë me përmbajtjen, se sa me diskutimin e ti me ushty kush e ka matë mirë asociacionit. E para, dhe që sa e përket, vëqë shkurt për ta thamë, sa e përket qares koalicionit për dhe këllë dhe këllë që ishte 2014-2017, <laughs> a i ka qenë një qare mes koalicionit që nuk ka funksionu më tutje. Edhe në atë kone i kemi pas 84 deputet, mirë po për në votim për demarkacion, vetë deputet e pozitis nuk e votonit. Pra kishte probleme mes koalicionit, në atë kohë dhe ishte vetë sa rriti dëmi nëse se vazhdojë, sepse kështë shumë probleme që reflektonin edhe në qeveri, edhe në parlament, dhe me probleme dhe me votu, me kalu bugjetin, që duheshin një shumicë se thjesht, me gjithata ta numra që i kështë. Pra ka qështë që është e mos marveshe u politike të branshme. Në anën tjetër, sa i përket që është se që thënë ju që që të nërofshën, cili është në asociacion maj mirë, në fakt, zotikur ti po i ike debatit për asociacion a i nuk është i gatshëm asë me të prezentu draftën për asociacionit. A i nuk është i gatshëm. Ne kemi pos një debat shtirë, një debat koti në kuvendin e Kosovës me Zotin Kurti për asociacion, sepse nuk e kemi ditë në fakt për çka po flasëm. Sepse këtë draft të cilin po e ledzojmë tani... Kemi debatu të ditën ditë për ditë për shka. Dëgjë, ne kemi debatu për një draft që kjo e ka pranu dhe që ne nuk e kishim parë enda askush. Dhe ono kjo që ishte publiku, u publiku dy dit më vonë, dy dit më asanëse, dhe realisht në asë një element të vetëm nuk e keshëm, se që shka mu do kjo vetë menajgjimi, i erë, a erë dhe me raportun kuvend, dhe normalisht një kriminisë që vjen me raportun kuvend, ta cilë dhe një dokument, mi cilën do të raportu. A jeni endë duke bërë dhe, analizë, në bikë të, se endë nuk keni garanci jo, se çka sak, publiku, sak, sak. Për, që çka është publikuar është e vërtet. Dhe përsi qka na e garanci, na e garanci vështë për fakti. Përse endë mund tjeni në lojen që po a thotë këtazit kutit. Ne na e garanci vëtë në që dikush që e ka po, njërë të cilët e kemi po, do më thonë draft statut në original, ato që të është në tavullin i pandryshuar dhe po. i me tani, është pëthuaj se, po zoti Krasni që ka konfirmu që e ka po para dy dite në një intervist nuk e di nëse kini po ajo, e ka po. Dhe të tash, uh, tha edhe zonja për përsha kontakte, lidhet me kemi mundësit në ndryshme me po një gjëtë tjilë. Dhe kjo që po e diskutojmë sët, është shumë i perafert, më stëm 100% i njëjtë. Nuk e dim së sa ka e ndryshu. Mirë po është edhe mshme, është edhe mshme tash uh, me leju me i zotin kurti në një debat tjilë, kur na ka thunë një dokument i cilit i referohet rezolutës 244. Në vazhdimësi qeveria Sërbis, prezidenti Sërb kërkon kërkon respektimin e rezolutës 12.44 në tërë teritorin e Republikës Kosovës e sidomos në veri. Në vazhdimësi kërkon, e kërkon fuqizimin e administratës Zoti Kurti, shpesh mirë, nësë mund të atësoj ushtin e Kosovës në veri përshkak një marveshje se ka bërë Zoti po, Thaci. Si... Po e marveshjen tjetër, si e kërën tani. Ma, jo, e kemorma, para si të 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 si që ka dërguar një zotim, nuk është një marveshje në nëshkuar. Me të rekë Jo, ja, këtë, këtë lejë shantaje, për o, dhe këja, edhe dhe të nuk uzojnë me pranu. Jo, jo, Së se pranu jo, ato asfalt.